Një të tadi, diskutojmë më gjërësisht këtë projekt ligje, gjithashtu edhe mendimet pro apo kundër argumentat lidur me të, me Doriana Musajn, arkitekte që e kemi lidje të drejt për drejt, e gjithashtu me inxinjerin Gzim Beqja. Ju përshëndes, mirë mëgjes të dyve. Mirë mëgjesim, mirë mëgjesim. Po e nisim me një herë duke marrë nga një mendim për se cilin prej jush pikërisht për këtë projekt ligje. Nisim me një herë me zonjën Musajn. Ne u vëmë në dieni të kësaj praktike pak muaj më parë. Debati është më i gjerë se sa kaq, ka nisur disa vite përpara, pra është një diskutim i njohur në brenda e inxhinierëve dhe arkitektëve. Si fillim u nis arkitekt inxhinier bashk, më pas rrugës u ndan në dy ligje të veçanta dhe në shkurt të këtij viti ato u çuan përpara në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjetikës, që është dhe Ministria e Linjës, ku u dolën për konsultim publik pasi ishin përfunduar si draft ligje. Vëm praktikushti, pra një praktikë praktikisht e mbyllur, komuniteti u vënë në lëvizje dhe grupime të ndryshme reaguan nëpërmjet letrave të hapura, letrave drejtuar institucioneve përkatëse, u tentua të ngrihej edhe një lloj debati publik në mënyrë që të ndalohej, pra ishte një pozicion kundra në parim të këtij urdhri, pasi diskutimi ka qenë gjithmonë që nuk ka qenë në dieni, pra është bërë në një procedurë e cila ka qenë gjithmonë e mbyllur brenda një grupi pune dhe një grupi të vogël njerëzish në krahasim me komunitetin e gjerë i cili përbëhet nga disa mijëra. Ju jeni kundër këtij projekt ligji, duke qenë se ende është në fazë diskutimi? Po, unë jam, nëse do ta ndanim komunitetin në dy pjesë, unë jam pjesë e komunitetit i cili është kundër në parim të miratimit të urdhrit të inxhinierëve dhe arkitektëve. Duke qenë se ky urdhër nga ana e ministrisë nuk vazhdoi më tutje për të shkuar drejt komisioneve parlamentare, në qeshor të këtij viti është kjo nismë, pra e cila u pezullua në një farë mënyrë nga ana e ministrisë, është çuar më tej në parlament nëpërmjet një deputeti, që është zonja Luleta Bozo, gjithashtu pjesë e grupit nismëtar për përpilimin e këtij urdhri, përdori kanalin e saj të deputetit për ta çuar në drejt miratimit. Sot jemi para faktit që jemi në Komisionin e Vëmendarisë Prodhuese dhe ky urdhër po diskutohet atje, ndërkohë që komuniteti nga ana tjetër po mundohet të bëjë debate paralele, pra komuniteti i cili është kundër po mundohet të ngrejë retorikën, të bëjë debate paralele, pasi është i përjashtuar nga këto tavolina dhe tani më para një faktit kryer. E kuptoj, do të kthehem për të marrë argumentat tuaja, por do doja që të kisha një mendim për këtë projekt ligje edhe nga zoti Beqaj. Atëherë, duke përfituar nga kjo mundësi që më jepet nëpërmjet televizorit tuaj, spari dua të theksoj sepse është shumë e rëndësishme të kuptojmë që ligjet nuk duhet të diskutohen apo të merren mendime për të zbatuar. Ka një ligj në fuqi që nga viti 2009 që duhet të ishin krijuar urdhrat profesional. Kjo praktikë që tash në Shqipëri është bërë dhe mod që të votojmë apo të marrim mendimet nëse do të zbatojmë ligjin apo jo, duhet të marrë fund. Krijimi i urdhrit profesional të inxhinierit duhet të ishte krijuar me kohë nga politika shqiptare. Sepse është detyrim ligjor që nga viti 2009, së pari. Së dyti, është një kërkesë e përhershme e grupimeve inxhinierike shqiptare, e faktorit inxhinierik në Shqipëri, në disa nisma të veçanta që prej 10 vjetësh e në vijim. Dhe nuk është e vërtet kjo që ato zonja që nuk ka përfshirë nismën për këtë draft ligjë, e ka marrë shoqata inxhinierëve konsulentë të Shqipërisë, që është para 4 vjetësh, që e ka bënë në mënyrë zyrtare, dhe është përfshirë gjithë faktori inxhinierik shqiptar i cili është sot i organizuar në shoqata dhe grupime inxhinierike. Janë bërë këshillime publike nga ne në të gjitha fakultetet që ekzistojnë sot në Shqipëri. Janë bërë këshillime publike në të gjitha ambientet e mundshme që janë legale dhe që ne kemi patur mundësi të njoftojmë. Megjithatë, në fund të fundit unë dua të shkroj një pyetje për zonjën. Përse është kundër për mos të bërë urdhri në Republikën e Shqipërisë? Zonja Musaj, doni të përgjigjeni drejt për drejt pyetjes zotit Beqaj? Përse është kundër? Unë do të kisha dashur që zoti Beqaj më kishte ftuar në një nga ato tavolinat e cila paskan qenë disa për të ma bërë këtë pyetje, pasi është unë kam shumë argumente për këtë çështje, megjithatë sot në komision të ligjeve do jepen gjitha. Në parim jam kundër sepse unë nuk pozicionohem tek njerëzit që fakti që ka një ligj 2009-s të shkruar dhe ne do ta zbatojmë sepse ligjet nuk janë të shkruara në gur, edhe guri thyet.
Dhe nëse ka qenë 2009 në relevant, pra ka qenë koherent, do shtë në 2022 nuk është më. Pra që këtu duhet të hapim të diskutojmë, a na duhet urdhre apo jo dhe për çfarë na duhet. Fakti që na duhet, sepse e ka thënë ligj 2009-s, për mua nuk është argument fare, sidomos i thënë nga një inxhinier. Mund ta kishte thënë një politikan apo një deputet, por një inxhinier i cili është në praktik profesion nuk më duket argument. Argumenti tjetër që mua nuk më pëlqen është thënë gjithmonë që është direktive BE-s që nuk është e vërtet. Ne nuk kemi asnjë lloj presioni, as nga jashtë, as nga brenda për të prodhuar një dokument, një ligj i cili në momentin që flasim në parim nuk përputhet me realitetin ku Shqipëria po jeton. Ky ligj në parim, pra çfarë un jam kundër në parim, mua më jep impresionin, më përshtypja e parë është që ky ndërtohet si mekanizëm dëshkimi në një situatë kur neve profesionistin, të riun, inxhinierin, arkitektin dhe të gjithë atë që do duhet ishte truri jon, po na ikën nga vendi. Ky mekanizëm i ri nuk bën asgjë tjetër përveç se stimulon akoma më shumë 8 nga 10 inxhinierë sot duan të ikin nga Shqipëria. Ky urdhër nuk kim ban këtu, por i shkim tutje. Për mua ky është shqetësimi i madh. Flasim kështu nga një më fal zonjë. Gjithçka që kërkon vet. Urdhri i inxhinierit, urdhri i inxhinierit në fakt rregullon atë pjesë që po e quajmë që ju e thoni po ikën nga vendi. Ata të rinjt shqiptar që mbarojnë sot shkollën e lartë për inxhinieri apo për arkitekturë, e kanë më të vështirë me këtë mënyrë se si jepen sot sistemi licencimi shqiptar, që thjesht është një shpikje. Në fakt licencat janë një kufizim. Kurse urdhri thotë të mos ketë fare licenca. Çdo i ri, çdo inxhinier apo arkitekt i përmendon studimet e larta, mund të fillojë profesionin e tij në mënyrë të lirë i barabartë me gjithë të tjerët, pa patur asnjë kufizim në licencim. Pra, kjo është e kundërta. Unë nuk e di nëse ju e keni kuptuar apo jo drejt. Jo, pasi urdhri pasi të regjistrohet me detyrim në urdhër, të paguaj kuotën me detyrim dhe të nënshtrohet provimi me detyrim. Do ta thoni edhe këtë zoti Bexhaj. Nuk është aq lehtë, aq lirë. Po, a mund ta mbaroj? Është shumë lirë. Po, duhet ta plotësosh, ta sqarosh për publikun. Nuk është kaq, nuk është thjesht një antarësim, se nuk është thjesht një shoqat urdhri. Ti më si të dëgjosh? Apo është vetëm një shoqat? Po. Përgjigje. Po mund vazhdon zotë Lutën. Fol, nëse do të argument, fol mbi draft ligji. Draft ligji parashikon. Po e kam përpara. Po të lutem ta mbaroj. Ta mbaroj lutem. Draft ligji parashikon dhe jep të drejtën dhe mundësinë çdo individi, çdo inxhinieri apo arkitekti të regjistrohet në mënyrë të lirë në të pastë kufizim. Të gjitha të drejtat janë të barabarta dhe të gjitha strukturat që dalin, qoftë ato të Këshillit Drejtues, qoftë të disiplinës, dalin duke u votuar nga një antar një vot. Do të thotë që produkti është 100% demokratik në administrimin e urdhërave profesionale. Për sa i përket lirisë së profesionit, sot janë të kufizuar me licencime dhe me pikat veçanta, të cilat janë bërë kryesisht një pengesë e madhe për sa i përket të drejtave të kompanive për barazimin e tyre në tendrave. Ju e dini shumë mirë se çfarë bëhet me tendrat në Shqipëri. Ka vite që eliminohen nga gara, thjesht të s'ke një pikë në licencë të një inxhinieri. Absurditet i madh. Justifikimet thjesht po të fshehen korrupsionin. Ndërsa udhrat nuk kanë kufizime të tilla absolutisht. Çdo inxhinier do të jetë i lirë të ushtrojë profesionin në disiplinën përkatëse që ai ka përmbledhur studimet e tij. Nga ana tjetër, ai gjë shumë të rëndë që nuk po e kuptoni akoma. Për sa i përket lëvizjes së lirë të profesioneve, sot inxhinierët shqiptar që dëgjoj të thonë në televizionet që ne jemi të lirë të punojmë në Evropë, nuk është e vërtetë. Ne të shkojmë në Itali që kemi më afër nga gjithë tjera. Si të shkosh në Itali, përpara të ushtruar profesionin e tij, duhet të shkosh në urdhën e inxhinierit të katërt në Itali. Dhe aty, pastaj, pasi të kesh kaluar hallgat, të marrësh provim shteti, dhe gjithçka që kërkon ligji italian, atëherë mund të punosh si inxhinier me drejtë firme. Mund të punosh si inxhinier në Itali, po jo me drejtë firme. Edhe në Shqipëri nuk kufizon askënd ligji, por të thotë, nëse të punosh të firmosh si inxhinier, duhet të jesh antar i urdhit. Në të kundërt, mund të punosh i lirë. Nuk kufizon urdhri profesionin, nuk është e vërtetë. Mirë, zonja Musaj, ju jeni kundër një urdhri në përgjithësi apo hartimi i këtij projekt ligji për ju ka mangësi? Unë jam në parim kundra një urdhri në kushtet ku ndodhet Shqipëria, tregu i punës, profesioni, mënyra se si ushtrohet. Pra, një organizim shkëputje nga një ent publik
me qëllimin për të rregulluar, tu vetë rregulluar, por ndërkohë është e paqartë sepse dhe urdhri i mënyra se si parashtrohet në projekt ligj, por nuk po i hy fare ta diskutojnë nën për nën, pasi dhe aty ka një sër diskutimesh dhe konfliktesh brenda. Nuk ju dëgjoj zoti Beqaj, se zoti Beqaj nuk dëgjon në momentin kur zonja Musaj është duke folur. Ju lutem konkrete. Jemi koleg bash. Bëni konkrete. Në një filan, ku kap një në ligj thuaj, ku nuk je dakord? Unë jam në parim në kundërshtim, po pa tjetër në parim do ta diskutoj. Po të bëhet, se e ka gjithë bota. Italia, qa ka licenza? Jo, nuk është argument për mua ky që e ka gjithë bota. Nuk është argument. Gjithë bota profesional, vetëm Shqipëria ka licenza. Ne nuk jemi në bashkimin Europian, kështu që bëjmë përjashtim të rast. Ku jemi neve? Ku jemi neve? Nuk jemi në bashkimin Europian, ne jemi shteti pavarur dhe kemi legjislacionin tonë. Nuk i detyrohemi, nuk detyrohemi të kopjojmë asnjë vend të Europës. E vetmja gjë që marrveshja asocim stabilizimit e vetmja gjë që marrveshja një vend të zhvilluar i cili ka licenca. Sot. Edhe Kosova nuk ka licenca. Mirë, zonja Musaj, vjojmë me argumentet sepse jeni kundër në parim të urdhrit. Ju përmendët pak më herët që po përdoret edhe si mekanizëm dëshkimit. Çfarë do të thotë kjo? Mund ta argumentojmë shkurtimisht, ndoshta mund t'i rëndisni disa nga argumentet tuaja. Po, qëllimi i urdhrit në vetvete ka të bëjë me rregullimin, nuk ka të bëjë me mbrojtjen e inxhinierit. Pra inxhinieri vetvetiu nuk përfiton asgjë nga urdhri në mënyrë direkte. Nuk është se ka një filtr mbrojtës, nuk është një organ i cili hynë për të mbrojtur komunitetin. A i merë rolin e Ministrisë së Infrastrukturës në Kërras, pasi hynë për të garantuar interesin publik. Pra, nuk është asë me inxhinierin, po nuk është asë end publik. Por është organi pavarur, pra është një OJF. Nga ana tjetër, i jep të drejtë vetës që mund të hyjë dhe të konkuroj në treg, pra në përmjet projekteve të cilën nuk e specifikon se çfarë bëhet fjalë. Në momentin që një organizat jo fitimprurse hyjë në treg, për projekte të çfarë do lloj, pra hyn në konkurs, automatikisht kthehet në një biznes, nuk është më jo fitimprurës. Pra kjo është e paqartë. A është ky urdhër i cili do jetë fitimprurës apo do jetë jo fitimprurës, sepse nëse i jep kompetenca vetes duke thënë që aktet e oponentave dhe ekspertimi nuk do t'i bëjmë më kushdo, por do t'i bëjmë neve. Pra hyn dhe prish tregun. Patjetër tregu ka probleme, patjetër edhe sektori i licencimit ka problematika që duhen adresuar dhe jam dakord me zotin Beqaj. Dhe këto tema duhen hapur për debat të gjerë. Por nuk do më thënë që është vetëm një zgjidhje. Këtu është marrë modeli dhe thuhet vetëm kjo është zgjidhja dhe nuk hyet fare në diskutim. Pra nuk pranohet as në parim të diskutohet. Në momentin që për nga ana teknike pastaj ky nuk është një urdhër, ky është një rregullore që miratohet në formën e një ligji. Pra nga pikpamja juridike nuk qëndron as si dokument juridik, pasi është më shumë një rregullore se sa një ligj, po t'i hymë nën për nën. Problematika ka pa fund dhe këto janë shprehur, por nuk besoj si publiku që në orën 8 mëngjesit ka interes që unë të filloj t'i lexoj nën për nën teknikalitete. Mund ta diskutojmë zotin Beqaj në tavolinë teknikë. Po, zoti Beqaj ka diçka për të shtuar që prej fillimit mbaruat zonja Musaj që t'i japim fjalën zotit Beqaj. Po, unë mund të vazhdoj, po sigurisht, po, për kaq kohë sa kemi, po, lutem. E kuptoj. Mirë, zoti Beqaj. Në respekt kohës, të lutem të jemi me konkretë. Unë po marrë vetëm atë që ju thoni që urdhri do bëj projekt e këshillit. Nuk është as pak e vërtet, ju lutem lexoni me kujdes të dap ligjin. Aty thuhet që këshilli drejtues do marrë pjesë në projekte, po në projekte që kanë të bëjnë me misionin e urdhrit, që kanë të bëjnë me edukimin profesional të inxhinierëve apo arkitektëve. As pak në projekte teknike, që në fillim të ligjit thuhet që urdhri do të jetë një end jo fitimprurës. Pra, nuk është e vërtet. Dhe mund të lexoj, e keni relacion të përshtuar madje. Projekt ligji thot opinione dhe ekspertiza tekniko-inxhinierike. Opinione dhe ekspertiza tekniko-inxhinierike që sot marrin organet e drejtësisë, organe apo ente institucione publike apo dhe subjekte private, këto detyra nuk do të jenë më, pra me pak fjalë të inxhinierëve, por do të caktohen Këshillit Drejtues të UPIT. Pra merr fund opinione e ka relacioni i cili e keni në parlament. Projekt ligji i jep fund, o ta lexoj të gjithë, nëse më lejon ta lexoj, po patjetër e kam para. Bëni zakon, pse e konsumoni kod kontribuesi për lutem? Më lejoni ta mbaroj. Mos atë. Po, duke qenë se u tregua konkrete zonja Musaj duke lexuar një nën. Po, mund të lejoni zoti Bashkë. Po, lejoni aty dhe lexoj siç është. Dhe thuhet, aty ka një nën,
Atë un jam në Gjermani dhe jam jashtë që s'kam bënë takimin vetë. Ka një nen ku thuhet eksaktësisht. Urdhri është një ent me interes publik dhe jo fitim prurës. Ktu mbaron gjithçka. Nuk ka më vend për koment. Ndërsa te kompetencat që ka Këshilli Drejtues. Do të thotë që Këshilli Drejtues mund të organizojë ose mund të marrë pjesë urdhri në projekte që kanë të bëjnë me edukimin e inxhinierëve me motor, jo projekte teknike. Do më thotë më pak fjalë. Kështu kuptohet në anajon, dhe nëse keni vërejtje, hajta regullojnë fjarën. Po që do me thënë kjo? Që do me thënë projekte? Do të thotë kjo, ja digjoje, po digjoje, pra. Ti ku zhimi të digjoje, lute. Po, po, do të thotë, kam që të digjoje, po. Po që keni pra fjarën, hap një garë, projekt, që mund të përfitojmë si inxhiniera, për arkitekt, që të marim lektor, që të marim një projekt caktuar që të hidhen para për të edukuar anë, për të ngritur, për të temë një fushë caktuar, të inxhinierisë apo të arkitekturës në kuptimin e shpikeve të reja inxhinierike që mund të jenë në kuptimin e edukimit profesional, të etikës profesionale. Kto janë ato? Nuk kanë bërë fare me gara për bërë projekte teknike. Absolutisht. Tani ju jeni dakord që neve ta ngrem nivelin ton? Po patjetër që po. Gara të tilla. Nuk fitojmë për parë. Dhe çdo herë që thuhet në urdhër, rrinë në buxhet. Këtë e bëjnë këtë rol e bëjnë institucionet e arsimit të lartë, janë universitetet në gjithë botën, nuk e bëjnë urdhrat këtë gjë. Ka mision të mbaj edukim të vazhdueshëm të inxhinierëve. Ju e vetë shpallni veten akademik pa patur fare tituj. Patron, patron, e patron shumë rënd. E patron shumë keq. Nuk e njëjë akademik. Është ngatruar, ke të drejtë sepse është urdhri nga është urdhri ngatruar. Nuk e ngatruar. Po mesa duket se ti beqaj ka paqartësi mes profesionistëve lidhur me këtë projekt ligje, do të ndiqe, do të shoqërohet me debat, kam përshtypjen sot edhe në komision gjatë diskutimit të këtij projekt ligji. Gjithsesi unë ju falenderoj për argumentat që shtruat dhe për faktin që ishit pjesë e kësaj bisede. Veçojmë se si do të vijoj më tej edhe me miratimin. Po zoti Bexhaj, për ta përfunduar ju lutem. Unë një kërkoj me shumë interes, me shumë etik, kolegëve tanë, që të kuptoj një gjë, në këtë draft ligj nuk ka asë një nisëm të kejtë këllinshme për profesionist. Absolut, është e kundër ta. Nuk ka asë interes personal. Të lezojnë në kujtes, dhe nëse duan të të diskutojnë me neve, inemi të hapur në shdo moment. Ne kemi qëtë martimisht të hapur. Por, po shikoj që po kejtë interpretojnë, këto me dashje. Dhe po bërë tiri inxinierve që këtu po bëhen do bëhen projekte. Nuk bëhet asnjë projekt teknik në urdhër. Absolutisht. Çdo profesionist do bëj projekte në mënyrë të pavarur dhe personalisht. Absolutisht nëpërmjet urdhrit. Na kuptoj. Urdhri duhet të ishte nuk e vën dyshim askush qëllimin e mirë zoti Beqaj. Mos keq kuptohemi. Nuk është ky, domethënë nuk ekziston në komunitet ky lloj diskutimi. Paqartësit lindin nga dokumenti, pra dokumentin vetë është jo e zaurues. Normalisht ka paqartësi ngrihen, po nuk po ka shkuar në komision, duhet. Në qartë. Po nuk mund të kemi të kanë mbaruar, unë shoh që argumentat vijojnë. Po le, mos bëjmë kështu. Duhet ta tërhiqni juve nga po. Duhet ta tërhiqni ju nga komisioni, ta tërhiqni nga politika, ta diskutojmë neve. Nuk e diskutojmë në këtë moment. Nuk ka gjë politike. Është në legjislativ ndërkohë që flasim, është në komision parlamentar. Mirë, zoti Bexhaj, ju falenderoj vërtet për lidhjen e drejtë për drejtë, por jemi në fund të kohës televizive dhe me siguri do shoqërohet, sikur se thamë edhe më herët me debat edhe në komision. Do e ndjekim me shumë interes. Ju falenderoj vërtet të dyve. Faleminderit, faleminderit për mundësinë.